Ama ditë ta mbesoj që ka ndodhin në weekend, me u komentu fillimisht. Se kësa dhe diçka këgja e madhe përveç kësa ju që meritë mu komentu, për dhe është këgja një hapi madhe dhe i rëndësishëm për Kosovën, si të e pas parësysh se dy prej vajzave më të sukseshme në ndeshjen e sportit, të themi kështë një prej ndeshjeve, dy prej ndeshjeve të sportit, në fakt, boksit edhe gjutës, kanë fitu medalje dhe sidomos distria fakt fitë një medalje të argjend. E ndërsa të një ta triumfoj si një fituse e lurave lupitje në parekë që të ashtë të ashtë me të e blinë me duartë rëkitje, për duartë rëkitje janë. Për të shumë e vërtit, definitivisht. Edhe ke kogja një sukses për do njëtën edhe për distrin, se tu pas parasysh dy vajza, rënda një ditë, në fakt të themi, e fiton njona medaljen, titra triumfoj me fitore për nisjen e luftës fakt në Olimpiad në Paris për mëtej, dhe me thonë për fiturin e medaljes, që ishte veç rondi i parë mështë ka bëjë për do njëtën, e cila veç që fitoj rondin e parë. Edhe është diskutu këgja shumë, po përveç këtyre, pjesëmarrës në lojrat olimpike kanë qenë edhe si shikues kryeministri i vendit tonë, Albin Kurti edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani, ku normal nuk është që ka munguas reagimet e tyre, edhe kanë folë për krejt këto ngjarjet. Kanë pas edhe intervista, dë njëta si dëmës me njëherë pas përfundimit të ndeshjes që e muri me fitore, e ka jep një intervist që ka të regu që është veç fitoria e suksesi i kësaj si që ka ndodhë. Unë kam ardhë, ka thamë, për një medalje, të cilin shpresoj që krejtë në fund të marë, dhe me thamë, medaljen e artë, si në ato të basket, boksit, pak si njëjtë, kështu që... Edhe, ta është e prisëm të shumë si që ka popën të njëta deri në fund të lojrave olimpike në Paris. Pom. Për një me loje me shumë të mira dhe për një me konfoj që gjatë tyre dy ditëve rjeti ka qenë i mbushur me këto lojme. Edhe figurisht që ka shik ty në lojme, nuk nga bjen mërë me diskutu për gjana negative që ndodhe. Zgëra me diskutu heq këtë lojme. Shtu që krejt për këto në gjarje ka pas të dhe reagime, normal nuk është që ka munguas reagimet në qka karjet edhe i kemi marrë disa për reagimeve tyre. Edhe kemi po edhe mi diskutu reagimet e cilat jem bunë që ka ka rjeta. Hajde apenise. Hajde shkojmë me reagimin e parë, kur do që regjia është bati, kështë në fillu me fëtën e parë. Fëtëja e parë është e Vjosa Osmanit, edhe për shufmi që në dalje është distrije Krasniqe, cilave që të regova që ka fitu një medalje të argjend. Përveç kësaj të cilin e ka fitu medalje në argjend, Vjosa Osmani me reagimin e sajnë në që ka ka rjetë në Facebook, si president e vendit tonë, ka thonë që edhe pse distria ka marrë një medalje të argjend, ajo medalje ka një shije të artë, të njësoj sikur të arit, edhe do në bitët për her një kampione e cila e ka primzu shtetin e tëra. Edhe që ishte një reagim këgja i mirë nga Vjosa, edhe për pësë kësaj ka falimderu edhe trajnerin, i cili është dritën kukaj, për cilin përveç distrijës është edhe të do një ta në nxarje, kështu që të shufëm të shkrejtë. Po, e këni po për qafime dhe ngrota kështu mes presidentës edhe distrijës në këtë rast. Ka pas edhe shumë, nuk e di nëse ki reagime kondër presidentës në këtë rast. Ki reagime? Jo, reagime nuk kanë, dhe që kom po. Se thash mos me... Jo, jo, se nuk dishta negative, kështu që... Po, me idin që kishe... Nuk është që i përkrohen në ratë se humbin ose diçka tjetër, për shambull veç në kërfitojnë janë kratë tyneve dhe krejtë që kjo po. Mësë ka buhem para dy muje, kur distriave që ka fitu edhe një nxarje tjetër që ka pas të gjudës, reagimi Vjosa Osmanit e kemi diskutu pak maherët që nuk është që ka pas reage Vjosa Osmanit për distrien edhe që ka lanë këtë qashon për shtypje, ka qenë veç për kryeministrit Albin Kurtin, dërsa për Vjosës nuk është që ka qenë reagimi ndaj distris. Por që kësa hira e pëm duke Vjosa edhe të se ishte prezidente e pa dhe në gjarjen vetë nga ofër, fatin e reage. Hajde shku reagimin tjetër. E që reagimi tjetër është i Albin Kurtit, edhe kë është për ndeshjen e gjudës në Paris, e që ka të regu për një sukses këgja të madhë, i cili veç dhe me thonë e dim që gjudët, ndeshjes në gjudët, zgjasi këgja shumë. Kom pëlqen që pas ka përshkru kështo Albinem. Po, e që kjo në gjarje, dhe me thonë kjo ndeshje, ose meq, ti thimi më duke ti thujnë meq. Mësë të gabon, miqi cili ka ndodhur në ndërmjet distrijes edhe konkurrentës sësaj, ka zgjatë deri në 39 sekunda e që me njëherë distrija ka fitu.
pas 30 sekundat të ngjarjes e cila ndeshjes vetë se ka filluar. Edhe mu po m'pëlqen që e ka përshkruar kryeministri, edhe dyshysh dihet që ka ashtu ne që se edhe kur shprehet, edhe kur bën ai intervistë ose në ai konferencë ose diçka, përgjigjet i ka fix që shto dyshysh i pështohet. Tash nuk e di në Facebookun edhe këto a jap mon dikush tjetër. Jo, mendoj që kjo është tragje. Unë e di që... Po që kur do që jamon, do më thonë, te për shumë i përrafrohet mendja së kryeministre. Tash, si pas informacionëve të cilatve që marëm, gjitho presidente, deputete e ministre e kanë edhe zëvënsin e medjave, dhe më thonë, që cilat i bojnë këto mbi shkrimet. Që që përbesojnë të shta i shkruun, në për i dërgajnë dhe i përmirsojnë dhe i pastaj qisin në rjetët socialet të kryeministrit. Hajde shkujmë me fatet tjetër. Po, shumë kreativ. Hajde shkujmë tash edhe me fatet tjetër. E që fatetja tjetër është një tjetër reagim, i cili veç e ka bërë Albin Kurti. Në fakt është një video që përduket këkat i pak. Edhe është videoja cila veç është publiku edhe ka thonë Albin Kurti nga Parisi pas fitores e merituar të boksierës unë Donjeta Sadiko. Ku e ka lënë ngushtrimi video në veç a e den? Nëjse nga për diskutojna. Unë e për diskutoj është një video e cila e ka publiku është duke u marrë në intervist Kryeministri Albin Kurti edhe që të regëm për këtë gjarin e cila është zhvillu për pas që e ka pas edhe një mbishkrim ndaj Donjetës në rjetin social Facebook është po këtë për tja që unë e kom tërku. Po e ka prej përshka këse nuk ka qenë. Okej. Edhe që ka të regu që është shumë i lumëtër për suksesin e Donjetës edhe që përveç kësaj pisilin edhe Kosovës këgja merita është shprejka gja i ngrëtë ndaj Donjetës, kështë që të shofë me tash se që ka me ndodhë më tutje, a ka me qenë prezent. Se përveç që ishte Albin Kurti edhe Vjosa, Albini ishte bashkë me gruan e ti që për shofë një fatë. Me thamë pjesë masë. Wow, dhe sa i lumë tërë, se pas në po kështë në fatë bashkë që të busqeshe. Edhe në intervjistë ke ka gja shumë. Në intervjistën që kushtrime ka te. Po. Hajde shkojmë me fatën tjetër. Si shë si kujtë një bashkë, që kemë që bashkë me fatë. Unë e bashkë ku e lashë më në të reagimin që ka kërë jetë. Se po bukët kë ka prej pak. Hajde shkojmë me fatën tjetër. E që fatëja tjetër, po më duke është Hajrulla Çekut dhe të pasërës që është Ministri Sportit edhe përveç kësaj. Hajrulla Çeku e ka përshkru ndeshjen e Donjetës edhe ku me reagimin e ti ka të regu që përveç që i ka bërë krenar vetë, ka bërë krenar edhe të gjithë njive edhe është luja pare ndeshjes të cilin e ka fitu Donjeta edhe është ende drejtë barjes ndaj medaljes. Po që i rujmë suksese. Po, Donjeta për ndryshë së dhe ka ndeshjen tjetë në ora 20. Po, në ora 20, ka shtoj cik edhe one, kështu që e shufë mi tash sekret që ka pëndodhë. Hajde shkuj me reagimin tjetër. E që reagimi tjetër është nga Kosova Olimpia edhe është reagimi i Vullnet Krasniqit më lartë që është e distrijës edhe që normal nuk mund me mungu një reagim nga kjo faqet të e pas parasysh që është zyrtare për prej lurat në Olimpiad daj Kosovës të cilat veç ndodhin edhe që ka të regu për ndeshjen e cila është bërë ndaj distrijës e cila e ka fitu këtë medalje edhe e meriton ka thonë edhe një fiture tjetër që të shofë me tash. Përveç kësaj, si pas informacioneve të cilat i kam, më zgabuam, medaljen e artë të cilën e fiton njona prej vajzave ose dykush prej tyre, fiton deri në 100.000 euro, tërsa medalja argent është 60.000 euro, që për i bje që distrija ka fitu këtë që është gati 60.000 euro. Bashkë me trajnerin, 30.000. Po, të ndara. Që që, shkojmë me reagimin tjetër. Edhe është reagimi tjetër, po më duket për... Pra prej faqës olimpike të Kosovës. Prej faqës olimpike të Kosovës, e që është për Donjetën, më strabuam. është një faqa olimpike Kosovës, e që edhe kjo ka bu një reagim normal, kundrejt Donjetës edhe ka ngëzu suksesin e saj edhe fiturën të cilëve që ka borë Donjeta në këtë ndeshje. Edhe përveç kësaj, kjo faqe ka thonë që
në rondën e dytë kur të filloj Dënjita, meriton garën edhe meriton me vazhdu ndishën edhe të fitoj medaljen e artë edhe të shofmi tash se çka po ndodh me Dënjitën edhe a pikëzohemi krejt këtij suksesi të cilëve që ka nisë tash me Dënjitën. Ashtu shpresojmë. Shpresojmë që të shkojmë barë. Hajde shkojmë edhe me reagimin tjetër, janë dy foto të më thonë që për i shofmi Dënjitën edhe distrien ku brenda një dite veç është duhe këgja suksesi dhe mos për Kosovën e shtë edhe një ndi të këgja e mirë mi pa dy vajza brenda një dite me pas një sukses ka shmir një medalje të argjend i tra me fitu garen për me shku në për medalje të arë për që ta shtë shofmi se krej që ka pëndodh. Hajde shkur me reagimin tjetër, është ky reagimi tjetër nga Dalina Osmani, ku ka thonë se Dënjita Sediku përveç që gati për Paris 2024, nga sëtë ka edhe hapsire në staj servitore që e meritën. Është një reagimi Albin Kurti që veqë thash nuk është që ka mungu edhe reagimi Albin Kurti ndaj Dënjitës, e që për shufmi që janë disa foto këgja të publikuara bashkë me Dënjitën, e që me këta, me këtë reagim të cilin e ka bërë Albin Kurti, ka të regu që Dënjita tashmë ka një stërvitje profesionale ndaj boksit edhe që meritën më shku këgja më lartë edhe që i rujmë suksese, përveç që i ka uru suksese Dënjitës, i ka uru suksese edhe Kosovës, se ka thonë që është edhe një hapë këgja i rëndësishëm për Kosovën që të ndihemi. Të pas parësysh që edhe më herët Kosova në kësiloj ndeshë sporte është ndisi në ato të artë që i kemi pas edhe Majlindën, që normali ka njoftë Kosovën për shkak medaljes të artë atë cilat i ka fitu Majlinda, që tash është një prej trajnerëve, e që edhe Majlinda nuk është që kishte mungu, të distria kishte që jenë prezente, dhe pas parasysh që bashkë me dritonin tash me janë trajnere të distrijes. Hajde shkojmë me reagimin tjetër, e që pëm duke të është reagimi i fundit, është një reagim nga Djel Zakukaj, që pëm duke të është vetëm një vajzë cila ka bërë reagimin ndaj fiturës. Edhe që ka thënë këtë, vajzat tona të arta, Distria dhe Dënjita kanë përfaqësuar Kosovën me identitet dhe krenari në garat olimpike. Dënjita Sadiku, boksirja e pandalshme, shkëlqeu në triumfin e saj të parë në Paris dhe kampiona e pa kontekstueshme, Distria Krasniqi sot siguroi Kosovës medaljen e argjend në Paris 2024. Ndërkaq Toni Kukaj është i pandalshëm në përgatitjet e kampioneve që po ngrihen famurin e Kosovës lart në arenën ndërkombëtare. Kjo po ç'është arritje për Kosovën tonë. Vajzat nga Kosova janë një inspirim për të gjithë ata që punojnë fort për ëndrat e tyre. Faleminderit që po na bëni krenarë në çdo paraqitje. Po. Ishte edhe ky reagimi i fundit, po më duket të ndaj këtyre dy ngjarjeve. Presidentja para 4 minutash e pas ka qitë një fotografi me krejt garus që janë atje dhe pas ka shkru. Para kthimit në Kosovë, vizitova mbrëm garuesit tanë në fshatin olimpik për t'i uruar sukseset të mëtej me ekipit të jashtëzakonshëm të sportistëve dhe trajnerëve tanë. Medalja olimpike Distrias është prietare për garuesit tanë të tjerë dhe ogur i mirë për garat në vazhdim. Kosova është krenare, ka shkru, ka shi një 10 fotografive që i veçte i pas ka publiku me ta. E që si duke, është një atmosferë e mirë atje ku janë ngrumbullum krejt sportistat, që shpresojmë që se cili prej tyre me nga bo krenar, sa dhe ka ndeshën edhe Nora dhe Akili po ashtu, kështu që... Duke që dhe Akili dje kështë pas një ndeshë, mos të ka buëm, se i pas disa reagime nuk eshe sigur për Akilin, por që i pas që edhe Akili triumfoj ishin disa njëjarje, për ta shtë shofë me a ishte për sot, ose të triumfoj sot, ose dje ka ndodha. Se sukses edhe Akili, që të nuk po e di për dje, për sot i di që e kanë edhe Akili, edhe Nora Gjakova, edhe Dënjita. Do më thonë tri super ndeshe, kështu që kemi me frit me emocion edhe me shpetë që kanë me që e shumë të sukseshme. Që e kemi, do më thonë edhe postimin e presidentës edhe fotografi që vetëse e përmenda. I urojmë edhe ne, sukses e krejtë sportistav. Po, si duket kaq ishte vizita e presidentës në Paris sa i rodhe, në basë shkon po, gjatë kohës, po që... Ndë kohë për më kry, kështu që kemi një periud për qatë gjatë. Të ishin krejt reagime të ljarën në qka karierë dhe për atë se qka ka ndodhë të dhjetë. Faleminderit shumë, e sigurisht që kur ka lojë me tila të mira dhe pozitive, na me zë presim me diskutu bashkë, kështu.